Me fitu një por kufje që janë të firmë sani. Nëse ti mund është me i matë 150, 120 më falj. 120, po pe provojna. A, pe provojna? Pe provojna. Hajde këto, a bën t'lut nga mu largu veç pak, se po provojn shoku jonë. Edhe një herë e ferë shëbote emrin? Qëndrem. Ku e ki pipin? A, pipin shpe. Pipin të shpia, e pas ka lion pipin të shpia, varëm dhe ka dojnë qitet pa pip, ej. Po më dojnë pa pip, se mi morë ka të me rritë ta shalon dherën, tani. Se të dherën? A të bunë avur? Se kjo orë ferizaj. Me të verdhin ma, po që ka marrë të rizaj dush me mdojnë më knoqë. Po më talon të ku që tani ishtë duke më të preashtu kejtë. Ja, ja, jo, jo, ani mami, po rrina me dherë, durë për mlaba, shkojmë... E, të s'fallë shumë tani. Shkojmë referë, qërë durë për mlaba, nisja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Referë. Referë, ishte kjo referë. Hade. Maran, dysha, maran. A, po do në vënishon. Po marrë edhe nishon, po. Hajde refer, nesja! Qeta me vitu ma shumë. Po, qeta me vitu ma shumë. Lebre refer, Allah i lebë, mati... Për shka, për... Plavit. Për plavit, jam me nuva, mos me referu me këta. Ja, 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 vish mos me plavit. Hajde, shkojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18... Ba! Se jam i lëndu prej komës. I lëndu prej komës. Kur dhe u lëndove me... Jo, jo, jo. Dujarë e kom posë thyme, për atë arsvi, tani e kom lëndë futbolin. Hajde këto, me ta dhuru një shpërblem që e bo pjesë e emisionit. Po më ndona... Shumë një që një zë topa, për që e po nuk është ledhë me fitua, du në vatu e një që në 5 hotel. Se kam edhe një me shuk më arët, për me hongër djekës. Për 2 minuta i kom hongër dikon 45 faparuna. 45 faparuna për 2 minuta? 2 minuta. Kom me bo sfit që ta është kur e ferë, për 2 minuta 25... Shko bere tiglen. Shko bere tiglen lirë e që ta është. Mos në zëj i referë. On pa tam që e kom provu e kom sfidu. 25 faparuna? 25 faparuna. Kush po shkon me ma bleni tigull? Kush po shkon me ma bleni tigull? Ha? Vesh tigull të thotë. E, të këllë me fafarurat më është, dhe s'o problem. Shoku jam, falim dirë që më që e bu pjesë e misionit. Që s'ka dhe që lirë që të shkuaj me ble? Ja, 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 nuk po e loj me shku me ble. Jo, jo, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Anë i të kryje? Nuk ka nevoj që urna pinim, falim dirë që më që e bu pjesë e misionit. Okej, falim dirë. Tung, tung, tung. Kallio mirë. Se keni orën ferizojnë, e bukur. Tashtin veç mo ferizojnë. Ikse qëta shë nëzirë kartonin, ikse qëta shë nëzirë kartonin. Ikse nëzirë kartonin. Ik, faliminderit, refer, tungë ishte knaci me bisetu me ty. Fmija, ljargoni veç pak, ljargoni veç pak. Hajde, po vazhdojmë, shtu me biciklet, kalal ka dolje me këshirë, me bisetu edhe me qëtetar tjerë. Shoku jama, da bëj një pytje. Hajde, një se kom të letë. Për një me, hajde, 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 hajde. Hajde se kom të letë. Veç një minutë, shtu. Ka, shoku jam, që shëk jam? Butrend. Butrend, a je i ferizoj? Po. Bash i ferizoj.